Turë në filmin Zgjoj. Përshëndetje, Ylka. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit për gatishmërinë për të qenë pjesë e emisionit frontal dhe për të biseduar për një film që ka treguar një sukses të jashtëzakonshëm, mirë po siç duket, suksesi më i madh pritet të vijë. Po, shpresojmë. Tash këto ditë jemi shumë në stres, po presim edhe po shpresojmë që me tetë shkurt të gëzohemi krejt bashkë. Sigurisht se për këtë sukses nuk do të gëzoni vetëm ju si aktore që keni rolin kryesor në këtë film, mirë po edhe qytetarët e Kosovës, sepse kanë pasur rast të shohin një film i cili ka treguar një sukses të jashtëzakonshëm edhe për te kufijve të Kosovës. Si shkon procedura deri te momenti kur nominohet për Oscar? Nuk jam unë shumë kompetente me i tregu rregullat se me thanë të drejtën, nuk është që i di krejt që shduhet, kështu që nëse japin formatat gabume, mandej muj me qenë në telashe. Po, filmi prej vitit të kalum në Sundance ka pas suksese të mëdhaja në për festivalje të ndryshme në botë ku është shfaq. Edhe kritikat kanë qenë jashtëzakonisht të mira, edhe të gjitha ato e kanë bërë pastaj e kanë qenë për para filmin, do me thonë, vetë ja kanë trasu rrugën pak ma letë. Pastaj Kosova, qendra kinematografike e Kosovës, e ka propozu filmin tonë për të qenë kandidat i Kosovës këtë vit në Academy Awards. Edhe bashkë me 92 filmat të tjerë, filmi ka qenë në konkurencë, pastaj ka hyrë në listën e ngushtë me 15 filma, e tash shpresojmë që të arrijë të jetë njëri nga 5 të nominuar. Por besoj që gjithë këto çmime që i ka marrë deri tash, sigurisht janë një tregues edhe për suksese të tjera që mund të ketë ky film. Po, natyrisht, e kemi thënë disa herë, gjithmonë me modesti, jemi shumë e fat që filmi ka komunikuar shumë mirë kudo që është shfaqur në botë me publikun, me kritikët. Jemi shumë mirënjohës edhe ndihemi prapo e them me fat. Ne të flasim vetë për punën tonë, tinglon jo modeste edhe subjektive, kështu që unë nuk do të flasë për cilësinë e filmit, se flasin çmimet, flet publiku më së miri. Edhe çfarë do që të ndodhë më tetë shkurt, natyrisht shpresojmë që të gëzohemi, por edhe nëse nuk ndodhë ajo, më gëzon fakti që Zgjoj do të mbetet një film historik për kinematografin tonë, që ka thyrë rekorde botërore, dhe në të njëjtën kohë jeta edhe e këtij filmi, e gjatësia e tij do të vazhdojë edhe më tutje sepse do të ketë premiera në shtete të tjera të botës, duke filluar në Australi me 24 shkurt, pastaj dikur në pranverë në Angli, Gjermani e kështu me radhë. Cilat janë pritjet që ju i keni si aktore kryesore në këtë film? Po pritjet edhe dëshirat janë si të krejt tjerëve. Natyrisht, unë po e them, për mua është subjektive që ka do që flasë, sepse është filmi im, është puna ime, po nuk është veqe imja, është e krejt ekipit edhe meritorian të gjithë për këtë sukses, më së shumëti natyrisht regjisoria Blerta Vasholli, e cila ka punu me përkushtime, me sakrificë të jashtëzakonshme për sa e sa vite. Po presim edhe shpresojmë të nominohemi, ajo duhet të ishte historike, jo veç për neve, për karjera tona, po edhe për shtetin ton, edhe me tërë këtë përkraje që e kemi marë prej njerëzve, që na e kam bush zemrën me gëzim e me mirë njohje, tash po kemi endë më shumë dëshirë që të arrim të nominohemi, sepse e dim që filmi jon kanë gjallë shumë shpresë edhe shumë gëzim ju ka sjell njerëzve në ditë jo të mira. Sa ka qenë mbështetja e institucionet e Republikës e Kosovës për këtë film? Nuk e di sakt, këto janë përgjigje cilat më mirë munden me t'i dhanë producentët, Yll Uka për shembul, i cili është producenti kryesor që meret ekskluzivisht me gjithë shka që ka të bëj me film. Po e di që ka pas përkrahje, kemi pas pashtu dhe përkrahje morale, po së tjerash përkrahje në rjetët sociale, edhe pra po e them jemi jashtëzakonisht lumtur, po edhe jemi shumë mirënjohës për krejt këtë dashuri e për krejt këtë angazhim të gjithve që bashkë të arrijmë në Oscars 2022. Si ka qenë për ju ai momenti, pra, kur keni marrë vesh që filmi Zgjoj është përzgjedhur si film pretendent për të nominuar për Oscar? Me të thanë të drejtën, e kam pritë që Kosova do të aqoj këtë film këtë vit, se ka qenë filmi maj sukses shumë, nuk ish pas logika si film tjetër këtë vit për posë Zgjojit të konkuroj në Oscars.
ka pas filma shumë të mirë këtë vit, filma shumë të sukseshëm, edhe të sukseset e të cilve do t'i presim tash sërish në 2022, filmi i Kaltrina Krasniqit, filmi i Norika Sefës, filmi i Luana Bajramit, mirë po zgjoju unë ka pas fatin që ka pas sukseset jashtëzakonshme duke për histori në Sundance, edhe natyrisht që jam gëzu, edhe më ka ardhë mirë që është përzgjedh filmi unë, edhe shpresoj që të arrim aty ku posynojmë edhe aty ku kemi punu me shumë për kushtim për kohë tepër të gjatë. Sa ka arritur pra ky film shqiptar, film kosovar, pra të pasqyroj historinë ose një pjesë të historisë që kanë përjetuar shqiptarët e Kosovës. Po flas për audiencën jo shqiptare. Po ka arrit shumë, e kam thënë edhe më herët, edhe bukuria e filmave është kjo se filmat edhe arti janë ambasadorët më të mirë të një vendi. Veç nëse i lexoni kritikat, jo vetëm prej kritikëve të filmit, po edhe prej njerëzve të thjeshtë në platforma të ndryshme të filmofilve, të cilët shikojnë filma ndërkombëtar dhe pastaj bëjnë reviews, e shihni që shumë njerëz pikërisht për shkak të zgjojit, janë edukuar për ta ditur më së pari ku është Kosova, pastaj çka ka ndodhur në Krush, çka ka ndodhur në luftën e fundit në Kosovë, kush është zonja Farije Hoti, çka është Ajvari, e të tjera e të tjera. Do të thonë, besoj që filmi e ka bë punën e diplomatit kulturor, më shumë se cili do individ tjetër. Ndërkohë edhe ju si aktore e keni luajtur rolin e një diplomatie, për shkak se në Spanjë, nëse nuk po gaboj, keni kërkuar nga Spanja pra që ta njohë pavarësinë e Kosovës. Po, ndoshta ajo ka qenë kërkesë shumë e sinqertë edhe shumë organike, se sinqerisht mendoj që e kemi të gjithë për obligim e për borç, me sa do pak mjete që kemi, ta prezentojmë vendin tonë, po dhe njëkohësisht të mundohemi të bëjmë diçka më shumë për Kosovën. Unë e kam shfrytzuar atë moment të gëzimit personal e të karrierës time me shprehni dëshirë që besoj është kolektive, është e popullit tonë, është bëhe madhe mandej shumë në mediat atje, sepse atje ka dhe media konservative, politikat e Spanjës në Kosovës i dim. Unë nuk e kam mendua do të më rrezikoj pozitën time artistike ose karrierën time në të ardhmen. Megjithatë e kam pas se ashtu jam ndje edhe gëzohem që kam pas mundësi me bëj çaj pak për Kosovë. Besoj që keni bërë mjaftueshëm pra nga pozicioni juaj si aktore, mirë, po ajo se çfarë keni bërë të jashtëzakonshme është roli që keni realizuar aq mirë, pra rolin e Fahrijes. Po më intereson cili ka qenë komenti i Fahrijes kur e ka parë filmin dhe kur ju ka parë ju duke i personifikuar atë. Unë nuk e kam pas fatin me e përjetu zonjën Farije të e pa filmin, sepse unë jam në Amerikë, por Blerta, regjisorja edhe Ylli producenti kanë qenë bashkë me te. I ka pëlqy filmi, ka thonë që unë e kom lujt mirë, ka thonë edhe në disa intervistat të tjera, ma ka thonë edhe privatisht kër jemi taku në Prishtinë, Zvicër kër kemi qenë bashkë. Këtë film e thot që ju keni luajtur rolin jashtëzakonisht mirë. Faleminderit shumë, ndihem shumë nderuar për këtyre vlerësimeve edhe kam thënë edhe do ta them gjithmonë ka qenë nder jetësor që e kam pas këtë fat të mirë me portretizu një grua të jashtëzakonshme si zonja Farije Hoti, po në të njëjtën kohë ka qenë edhe nder me bashkëpunu me Blerta Bashollin, e cila në mënyrën më të mirë të mundshme ka ditë që potencialin tim të aktores t'ja paraqes botës. Kështu që ka qenë me të vërtet edhe përvojë e bukur, po edhe bashkëpunim i jashtëzakonshëm për cilin jam shumë krenare. Me gjatë është një skenë e filmit që do të patjetër ta komentoj, sepse edhe në këto momente, madje më kanë shuar shumë herë për një skenë të filmit që është aty kur zonja, dhe më thanë në këtë rast, jo si personazh, është një skenë një tentim dhunimi nëse mund të them? Po. Më kanë shkuaj të shumë banorë të Krushës të cilit me gjatë nuk është që ju ka pëlqyrë kjo pjesë. Po, shiko, unë nuk do ta komentoj këte, nga që kështu ashtu jemi të stresum, të lodhun, të raskapitun, njerëzit nuk e ka një denë sa puna është bo për me arritë këtë film diri këtu, sa sakrifica e mundi është bo, e prapo e them jam shumë mirë njose për krejt dashamirësin e ndihmën që na e kanë dhoa në rjete sociale. Me gjitha te, nuk do t'i komentoj këto, njerëzit kanë të drejtë të ndjehen qysh
atyre ja u thot zemra, nuk mundemi t'i knaqim dëshirat e kërkesat e të gjithve, jemi dëshmitar të dhunimeve, të vrasjeve të grave, thuja se në baza javore në Kosovë, gjë që është për t'u kritiku, jo vetëm për t'u kritiku, po për t'u bëjë diçka konkretisht. Kështu që kjo është komenti im. Unë kam kry punën time si aktore, mendoj që Blerta Bashole ka bërë një punë të jashtëzakonshme me filmin e saj. E kemi tregu një histori të Kosovës edhe një sukses të një zonjë të nderume si zonja Fari i Hoti, për të tjerat nuk kam koment. Ju keni kryer punën jashtëzakonisht mirë si aktore dhe besoj që mbase do të vlerësohet edhe ju do ta fitoni pra qoftë filmi apo ju si aktore do ta fitoni Oscar. Jo, unë nuk besoj që do ta kem fatin të jem të konkuroj për aktoren më të mirë, sepse janë disa rregulla në akademi, të cilat më duket që për filmin tonë ose për filmat ndërkombëtar nuk lejohen. Sidoqoftë, si vjet është konkurenca kështu ashtu e jashtëzakonshme në të gjitha kategoritë, e posaçërisht në kategorinë për aktoren më të mirë, por unë jam tepër e nderuar, prapo e them edhe ndihem tepër me fat edhe jam tepër e lumtur për krejt këtë rrugëtim të bukur të zgjojit, për të gjitha këto suksese, e më së shumti për dashurinë dhe shpresën që filmi ynë ka ngjallë njerëzit e për dashurinë që njerëzit na e kanë dhënë edhe prapo. Ju kam të falenderoj shumë për mundësinë që më dha ta zhvillojmë këtë intervistë. Besoj se intervistën e radhës do ta kemi në momentin kur do ta fitojmë Oscarin. Shpresojmë, të lumt goja, shpresojmë të gëzohemi bashkë më tetë shkurt, po sidoqoftë, edhe deri këtu ku kemi arrit, është sukses shumë i madh edhe shpresoj që edhe në të ardhmen filmat e Kosovës do të kenë bujë kështu nëpër botë, sepse kemi histori të bukura që ja vlen të tregohen. Falenderoj shumë, ishim në lidhje direkte me aktorën e njohur Ylka Gashi, e cila ka rolin kryesor në filmin Në Zgjoj, një film i cili ka treguar një sukses të jashtëzakonshëm, jo vetëm në Kosovë, mirë po edhe në botë. Ndërkohë